Tare, si që është Sunny Hill, derisa kjo ka ngjallur shumë reagime, ndërto ka qenë edhe Asociacioni i Komunave të Kosovës për të diskutuar lidhur me këtë reagim të tyre. Kemi tëftuar Sazan Ibrahimin që është drejtor në Asociacionin e Komunave të Kosovës. Indiruar, falënderit për kohën. Përshëndetje, falënderit për shtesë. Ju pat një reagim sa i përket procedurave dhe mënyrës se si MAPL i është drejtuar me dokumente ose kërkesa shtesë komunës. Çka konkretisht? Po, sot nga kabineti i kryetarit Rama, është kërkuar një analizë që të bëhet nga Asociacioni Komunave të Kosovës, sa i përket se a ka shkelje nga niveli qendror në kompetencat e komunave në një shkresë e cila është drejtuar nga Ministri Elbert Krasniqi, kryetarit për parim Rama. Dhe unë nëse më lejohet do të lexoj atë pasusin ku është diskutabile dhe ku e kemi analizuar se Asociacioni i Komunave. Po, veç na thuj fillimisht, gjetet shkelje apo jo? Po, është një shkelje në kompetencat e komunave, bazuar në legislacionin në fuqi, niveli qendror nuk ka të drejtë ti drejtohet komunës dhe ti tregoj se a duhet t'ja lejoj atë ja jap dikujt në shfrytëzim pronën komunale për 99 vjet, për 15 vjet apo për 1 vjet. Dhe në këtë shkresë neve mendojmë që ka qenë një kërkesë eksplicite e ministrit Krasniqi që vendimi i kuvendit komunal për dhënien e pronës komunale në shfrytëzim për 99 vite të ndryshohet. Dhe gjithashtu ka shkuar edhe më në detaje ku i tregon se si mund të ndryshohet ai vendim. Përveç se ka kërkuar së ndryshohet, po. Do të thotë këtu, ju si kryetar, do të adresoni kërkesën për ndryshimin e afatit të dhënjes në shfrytëzim të pronës komunale, ku vendimi përsëri duhet i nënshtrohet aprovimit në kuvendin e kryeqytetit me procedura të përshpejtuara përmes mbledhjes së jashtëzakonshme. Do të thonë, përveç i kërkon ndryshimin e dhënjes, do të thonë afatit për dhënjen e pronës komunale, i tregon edhe kryetarit se si duhet të ndodhë ai ndryshim. Do të thonë, thirret kuvendi një takim me kuvendin komunal, ja zakonshëm rënda 3 dite, kështu janë procedurat e parapara me ligjin për civilisë lokale për thirrjen e një kuvendi të jashtëzakonshëm. Mirpo, Zoti Ibrahimi, a janë këto praktika të zakonshme, ta quajmë ashtu në kërkesat që kanë ministrit apo rasti i festivalit është specifik? Sepse ju në vazhdimësi jeni në kontakt me kryetarët. Ka pas ankesa nga kryetarët e komunave në shumicën e rasteve për mos bashkëpunim me ministrit përkatë se gjithashtu ka pas kërkesa edhe ankesa nga kryetarët e komunave ku kanë hub donacione dhe grante për shkak burokracisë në nivelin qendror. Do thonë tash nuk do të hyj në detaje se cilat komuna i kanë bërë këto ankesa, këto kërkesa, por bashkëpunimi me nivelin qendror në përgjithësi vlerësohet si shumë i dobtë. Po, a kanë gjendë natyrave të ngjashme? Të mbecim tek fokusi tek festivali Sunny Hill, mos mbajtja ti në Prishtinë. Po, jo, unë do të fokusohesha te dhënia pronës komunale në shfrytëzim jo vetëm. Po, çfarë tek kompetencat? Po, po e kemi si rast. Po e marrim si shkas, këtë rast, ajo ndodhi, çfarë ndodhi? Komuna me legislacionin në fuqi e ka të drejtën ekskluzive për vendimarrje sa i përket dhënjes së pronës së vet në shfrytëzim. O është e përcaktuar me ligjin për dhënjen e pronës komunale në shfrytëzim dhe këmbim. Dhe nuk është e përcaktuar për sa vite, për kaq vite decisivisht. Komuna, jo, është çka është me rëndësi është që vendimarrja i takon komunës, e jo nivelit qendror. Nuk ka mundësi niveli qendror ti drejtohet komunës dhe ti thot i pja për 10, 20, 50 apo 99 vjet, sepse vlerësimet bëhen nga vetë komuna. Komunat i krijojnë komisionet vlerësuese dhe dalin me analiza dhe pas analizave kryetari referon në kuvendin komunal dhe aty në rastin konkret zotë Ibrahimi, ka qenë specifikuar se për çfarë afati kohor do t'ja jap komuna në shfrytëzim Sunny Hill-it atë hapësirë. Në DNA-n time ka qenë deri në 99 vite. Në tonën vendimi kuvendit komunal. Shikoni, kryetari nuk je prona komunale në shfrytëzim. Është kuvendi komunal si organi më i lartë vendimarrës në komunë. Me vendimunani, me vendimunani. Ky ligj është amandamentuar para disa viteve, ka qenë kërkes e kryetarëve për mes asociacionit që një ligj i tillë të amandamentuar për shkak procedurave burokratike. Dhe kemi amandamentuar, kemi menduar që kemi bërë një listë të mirë, sepse në të kaluarën, në vizita që kemi pas në vendet e Evropës perëndimore, diaspora jonë ka qenë shumë interesuar për investime në komunat tona. Mirë po, me ligjin para prak, kryetarit ju është mohuar e drejta e negocimit.
në mënyrë që të bëjë më atraktive komunën e vet për thithjen e investimeve të jashtme. Po, atë mbështetje aktuale, se kryetari Roma, kryetari Roma e ka negociuar këtë. Ka filluar të negociojë sepse me ligj i jepet ajo drejt. Dhe janë kriteret këtu se kur kryetari i komunës mund të negociojë. Mirë po, është drejt ekskluzive e komunës të marrë vendim. A është vendimi i mirë, apo jo i mirë, ato nuk mund t'a themune, sepse ka marrë kuvendi komunal. Mirë po, ministria apo shtetit lokal, e administrimit po shtetit lokal, sepse kemi një ministri e cila i administron komunat, ha? Duhet t'a shqyrtoj liçmërinë e vendimarjes, po jo ty në detaje. Dhe thonën, ministria po shtetit e administrimit po shtetit lokal mund t'i referohet ligjit për dhënje në shfrytëzim dhe këmbimin e pronës së paluajtshme komunale. APL-n e shihni fajtore në gjithë këtë proces. Po shikoni tash nuk mund t'hyj në detaje. Jo, flas në momentin nëse themi që aty ka ngecur çështja, i bie që aty është ndodhur një procedurë. Kemi konstatuar si asociacion dhe pas dite kemi dalë me komunikat në momentin që një ministër e shfrytëzon të drejtën e vetë që ti kërkoj kryetarit komunës të ndryshoj në vendim dhe ja tregon procedurat e ndryshimet, neve mendojmë që ka shkele në autonomin e komunës. Por, ministria ka të drejt të shqyrtoj liçmërinë e një vendimi. E vendimit. Po, dhe më tonë anse, a janë djekur procedurat ligjore të bazuara në legislacionin në fuqi për dhenjën e pronës komunale në shfrytëzim. Opozita në kuvendin e komunat Prishtinës. Ajo ka qenë e zëshme, ka menduar që nuk është e drejt, mirë po, kuvendi komunal ka vendos që ky propozimi kryetari Roma është i drejt. Dhe shikone, kushtet për dhënjën e pronës komunale në shfrytëzim, me procesin e negociimit kryetarit nuk janë të leta. Sepse janë disa kriterë, për shembull, kriteri i parë është që duhet në rastet kur vlera e investimit është së paku 10% e buxhetit të përgjithshëm për investime kapitalit të komunës së vitit paraprak. Do thonë 10% e investimeve kapitalit të vitit paraprak. Tash nuk po duhem hyr në detaje, a kanë qenë miliona, a kanë qenë qindra mija euro. Mirë po, kriteri i dytë tjetër është që... Zonë Ibrahimi, me gjithë të gjetje, a ka hapësirë për ta paditur qoftë komuna, ma pëllën, ose qoftë në këtë rast organizatori Sunny Hill? Tash neve pëndërlidhe me rastin e Kamenicës. Do të thonë se edhe këtu, edhe në rastin e Kamenicës, ministria ka bënë një veprim të tillë ku është përzihen në kompetencat e komunës, Kamenicës. Edhe atëherë asociacioni ka reaguar. Ministri Nagovci e keni. Po, dhe gjithë një asociacioni do të reagojë dhe ka reaguar edhe në të kaluarën. Ishin rast identik, pra, edhe këtë është një ndërhyrje. Kur niveli qendror ndërhyjnë në kompetencat e komunës, gjithnjë kemi reaguar, edhe në këtë rast. Neve nuk e mbrojmë a ka të drejtë komuna me adhon 99 vjet, 1 vjet apo 15 vjet, mi po neve mbrojmë vendimin edhe kompetensat e komunave. Edhe një që, Zoti Ibrahimi, ministria po thotë që nuk e ka anulluar asë rikthyer në shqyrtim këtë vendim të komunës, pra sa i përket liçmërisë për dhënien në shfrytëzim, po thotë që kanë kërkuar sharrim dhe dokumente shtesë, të cilat sipas yre mungojnë. Brenda 15 ditëve, është në bazë të rregullorës për përcaktimin e procedurave për dhënien në shfrytëzim dhe këmbim. Është një rregullore bazuar në ligj. Aty thotë brenda 15 ditëve, nëse nuk kthehet përgjigje nga niveli qendror me automatizëm më emerr si heshtja është pozitive. Mirë po kanë kërkuar disa kërkesa dhe t'ju them të drejtën, kemi pasën korrespondenca me komunën e Prishtinës për shkak kërkesës së tyre, edhe telefonata, sqarime dhe përfaqësuesit e komunës së Prishtinës të thonë që kërkesat mërënda 15 ditve të cilat i ka kërkuar Ministria apo Shtetet Lokal i kanë adresuar. Kështu më thanë në Komunën e Prishtinës, por pas taj, Ministria apo Shtetet Lokal, pas 15 ditve, simbas zyrtarëve komunal të Prishtinës, e ka dërguar lëndën në Ministrinë e Bujqësisë, të ku ka kërkuar vlerësime se është e tokë bujqësore apo jo, edhe te Ministria Planifikimit Hapësinor, e gjërat të tila. Dhe më tonë, mërënda 15 ditve, simbas zyrtarve komunal të Prishtinës, ju mund t'i telefonën e data, Komuna Prishtinës kërkesave të MAPL-ës ju ka këthyër në përgjigje. Dhe edhe njëherë duhet arrit e kësoj. Ministria duhet t'i shikoj procedurat a janë në bastë të ligjet për marjen e vendimit. Por a ka të drejtë të kërkoj sharrim e shtesë? Po jo të kërkoj që të ndryshohet vendimi. E asë sharrim e shtesë? Sharrim e shtesë, ju kanë këtysh sharrimet, po jo të shkoj, dhe më tonë edhe t'i thotë kryetarit që ti duhesh me ndru a fatin në përdhënje në shfrytëzim, edhe mi tregu ashtu. Kjo është një letër zyrtare, nuk po e thamë këto unë... Pra ju thëni që ka bazë për ta dërguar në kushtetuse ose në padi? Tash është... Nëse mund të konsiderohet ndërhyrje?
Na tash është e drejtë e komunës së Prishtinës që por ju thoni që ka hapësirë, meqense e keni këtë konstatim. Bos këti, bos kësaj shkresë, cila është zyrtare e nënshkruar, neve si asociacion mendojmë dhe kemi konstatuar që ka shkelje në kompetenca dhe autonomin e pushtetit lokal, sepse ligji për dhënien e pronës komunale në shfrytëzim thot neni 6. Neni 6, vetëm nëse më lejoni, thot, Atlute. Komunat mund të japin në shfrytëzim pronën e palyeshme të komunës. Për këto afate, në tonën, për 1-15 vite, e dyta është 15-99 vite, dhe e treta është 1 vit. Do më tonë, komuna ka atë drejtë. Nuk mundet nivelli sëndror mi ka të zujepi ti për 20 vjet apo për 15 vjet apo për 10 vjet. Këtë e kemi konstatuar si shkelje. Nuk po hymë në detaje veprime tjera, por neve jemi bazuar në shkresën zyrtare të Ministrisë Pushtetit Lokal, pa hymë në analiza, a kam pos kontakte, ata kam pos takime, as kam pos takime, e tjera tjera. A kam dërguar me se, SMS, apo Viber, apo WhatsApp. Do t'jemi këtu, zonë Ibrahimi, për të trajtuar ndosha edhe më tej këtë rast, dhe të konstatojmë nëse shkelje të tila do të alarmon nga